Kryetarja Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka deklaruar se incidenti 24 shtatorit në Banjskë ka ndryshuar rrënjësisht marrëdhëniet me Serbinë, pasi ka nxjerrë në pa brishtësinë e rajonit dhe aspiratat e Serbisë. Biserko ka thënë se ngjarjet e fundit në Kosovë kanë ndryshuar në mënyrë dramatike atmosferën dhe qëndrimin e bashkësisë ndërkombëtare, Perëndimor ndaj Ballkanit Perëndimor dhe Serbisë, si dhe ka vlerësuar se Perëndimi ka intensifikuar kërkesat e tij për shkak të mundësisë që një sulm i ngjashëm si ai në Banjskë të përsëritet kudo tjetër. Sipas saj, nëse Serbia përsërit incidente si ai i Banjskës dhe nuk e respekton marrëveshjen e orit, do të shqyrtohet mundësia revokimit të aksesit të Serbisë në fondet e antarësimit në BE apo dhe futja kërkesave për viza. Bashkimi Evropian po mendon dhe planifikon se si të qaset Serbia dhe si të përdorë incidentin e Banjskës si pretekst për një angazhim më aktiv në Ballkan. Kjo ka të ngjarë të përfshi rivlerësimin e procesit të pranimit të Serbisë. Është rëndësishme të merren parasysh deklaratat e zyrtarëve evropian dhe rezoluta Parlamentit Evropian. Të gjithë këta tregues sugjerojnë se BE-ja është e vetëdijshme për mangësitë e saj, por edhe mund të shpresojmë vetëm se ajo do të jetë më efektive sa më parë, deklaroi Biserko.